është koha e drekës në kopshtin Xixëllonia të kryeqytetit. E derisa fëmijët po ushqeheshin të mërkurën në mens, në për koridoret e objektit po zëvendësoheshin radiatorët e vjetër me të rinj. Kjo është njëra nga punët e fundit që kanë mbetur pa u përfunduar në këtë qerdhe e cila bashkë me institucionet tjera publike si Motra ishte mbyllur një muaj për shkak të pushimeve verore. I kanë kryer 70-80% të punëve, dhomat e fëmijëve ku fëmijët qëndrojnë janë 100% përfundune, radiatorët janë të vënë, gjyrosja është bënë javën e kaluame. Gjitha gjona tjera janë të përfundume, fëmijët kanë shfrytzuar borrin, kanë shfrytzuar dhomat, kanë shfrytzuar lodra sikur çdo ditë tjetër të punës. Javën që shkoi qerdhja u gëlqëros dhe u ngjyros, mirë po ende nuk është larguar kutërbimi i substancave me të cilat është lyer objekti. Prindërit prapa kamerës thanë se po kanë frikë për shëndetin e fëmijëve të tyre, por asnjëri nuk pati guxim që të flasë publikisht për këtë shqetësim që kanë. E drejtoresha po kërkon mirë kuptim nga prindërit pasi gjithçka po bëhet për të përmirësuar infrastrukturën ku fëmijët qëndrojnë. Objekti është i vjetër edhe na me çdo kush duhet me mirëmbajtje edhe gjatë ditëve të punës, edhe hiç pa pushim vjetor, pse nevojat janë më të mëdha të objektet më të vjetra. Edhe një pediatre po vlerëson se gëlqirja nuk paraqet ndonjë rrezik për shëndetin e fëmijëve, por jo edhe substancat e tjera që mund të jenë përdorur. Sa i përket ngjyrës mureve, nëse ato janë me llaçe të ndryshme, atëherë patjetër që janë të dëmshme. Edhe i mas pari për traktin respirator, se fëmijët fillojnë me kolit, ju rrjedhin mundet e tjera. E arsyeja pse punët nuk u kryen me kohë, sipas drejtorit të arsimit në komunën e Prishtinës, Jonus Saliajt, janë procedurat e prokurimit që u nisën me pak vonesë, derisa u qartësuan nëse qerdhet do të pushonin 2 javë apo 1 muaj.